Luizi dhe Kiara sot pritet të festojnë një datë të shënuar për ta, çfarë feston çifti tashmë? E po, ditët e shënuara mes tyre nuk mbarojnë asnjëherë, sepse ata kanë festuar një mujorin, dy mujorin, ditën e Shën Valentinit, ditëlindjen e Kiarës, ditëlindjen e Luizit, pra ato kanë shumë data të shënuara derisa festuan një vjetorin. Por pa diskutim që ata duan të jenë sa më të lumtur me njëri tjetrin, duke dhuruar sa më shumë dashuri dhe emocione të mëdha. Ato pa diskutim festojnë momentin kur Luizilli ka propozuar live Kiara Tito në Big Brother VIP Albania 2 dhe pa diskutim ka qenë propozimi më i bukur që ka bërë i të gjitha kohërave, sepse ka qenë një propozim i ndjerë vërtet nga ai për ta bërë për partneren e tij Kiara Tito.